flasim në këtë pjesë të dytë për një shfaqje teatrale e cila pritet të ngjitet në skenën e amfiteatrit të Liçenit të Tiranës, pikërisht në datën 5 ka premierën për të vazhduar më pas edhe në ditët e tjera deri në fund të javës. 10 vjet martes. Titullohet kjo shfaqje, është komedi në fakt, e cila nuk duhet humbur sepse vërtet premton shumë. Sidomos duke u referuar edhe kastit të aktorëve, janë dy aktorë, ata të cilët interpretojnë është Gentian Zenela dhe Andja Xhunga, e cila vjen edhe si regjizore e kësaj shfaqje. Mos më duaj që si theje, pra. Jo, unë po i kërkoj publikut. Janë pikërisht aktorët, nga më të mirët, Andja vjen dhe si regjizore. Andja kishte shumë emocione dhe donte të fikte. Pjesa, do thoya me Eduard Trokit e presim. Andja Xhunga dhe Gentian Zenela. Donte tikte Andja, sepse ka shumë emocion. Edhe këtu duke u zënë, se besoj zihen ata. Si çdo martesë. 10 vite? 10 vite. S'kan mjaftuar rende. Po të kisha vrarë njëri, do kisha dalë sot. Unë ju uroj për punën që keni bërë, me si po prisim ta shohim, sepse të enjte në datën 5, është apo jo, në amfiteatrin e Liçenit. Të premte dhe të shtunën, ndër të shtunën, kështu që si keni me emocione, jeni vetëm ju të dy në skenë. Jemi shumë të emocionuar, publiku të marri një triko ta hedhi krave, sepse është natyrë, është ajri pastër, është. Megjithatë janë të ngrota, janë të ngrota, shijohet shumë shfaqja, kështu që jam i bindur që do krijohet një atmosferë shumë e mirë. Fantastike. Ne publiku është mbi skenë këtë radhë, është afër nesh, kështu. Ah, ja këtu do ndalojmë, do na tregoni se s'kisha parë ndonjëherë. S'ka ndodhur ndonjëherë në amfiteatr publiku të jetë mbi skenë. Tani e kemi marr, është futur në martesën tonë, pra e kemi marr pranë nesh. Qirë brenda në shtëpi. Tash në martesë pa dëshmitar dhe vesh mbrapa murit nuk ka, kështu që është normal që publiku duhet të jetë. Ulem.